Anda todo andando com single zemrën, o shqyrë që ka orë dita me të mojë ty, se që shketë të shku, edhe arkonin ka posë me në gjitë mundi, në ka shti me mojë titën, në mere ndë shtë në ka shti me mojë, rëfsh e qëfë gjithë mojë presidente. Panikin mos të respektëm jashtë. Interruve, komandant, raportoj se... Mos, a thuj, ka, komandant të rezekshëm. A këtë? Këtë ki birë, birë dhe birë kërë. Skia jena, si jena? Jena. E, bre, birë, bre, birë. E këto ku të punë, komandant? Në më një shtarit. Mi kështë që me më respektu, se e respektu e shtarit që me lejti me reqeret mi vëllë këmpësëve, me gjenë, me këkës, me bajome, me orra për që në më stëmë, se marra këti. Se rëzështë. E që të biskota? Biskota? A, në në kështë jeti. Meri, së të biskota qoj. Këtu i ki pa qokolot, dhe që tu i ki me qokolot. E që tu me grinë të qokolot, së bitë shkërte. Ma, ma, ma. Së me forë qështë, a? E mi, ma, ma. Ti, ti, sëmë qokolot atë. Kështë ka përdu këtu? Dri loni i me dhe i jam, vëtë si ku me thonë të dhe i, me të revisë, fabrikë, sotë si sërë për përdoj. E biti a për përdoj dhe mu arkitekt këtë duke në ona, qovë që akotër jam, për që jelë? Jelë me të plej lu që baba i ka dhek një ushtarit. Oh, s'ka pështu. E do që kemi i lajmë lume? Ja, ja. Mi lajmë lume, lajmë lume, jojë. Cilë ti ka dhe i? A grunit. A grunit dhe? Baba? Unë i ka dhe, ti vishë ditë sërë për pora, edhe të bëm panik. Po vjen, komandanti! Ata këtë pëshurën, prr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 
Po vjen komandanti. Ka di tu? Ku e ki Bobën? Bobën e ka në Gjermoni. Në cilin në qytet? Në Gjenev. Të ka të ek Boba? Komandant, ku shë? Unë të gjeri. O, ku jë bje? Që komandant, si? Qa kote jë? Komandant, a gronit që ka vdek babaj? Po? Promi ka vdek nona. Au, u. E po, va, se nona t'le një tim, po t'kallëzej. Po shkej pi kallëzej. Komandant, mos se bon punën mot, se atë ditë djallit i ka rot fikt, po t'regoj për nonën ma bot, ma omen, merë me t'mirë. Si ma lezëm. Si ma lezëm. Nesu bje. Hajde. Ku e ki nonën? Nona ote dojt! Kujna i ka dik nona, kujna i ka dik nona! Vizita! Ima nguje se maraki kom nguje ima! Kal zej njesër, hajt! Mirëzita. A jeti qaj që mahinë atje me tribu? Po, e dhone të ahi ty me tribu. Qëtash me tribu të ahi, qëtash jina njo me njo. Po, se këtë bo me të zime, se ka kanë të forta. Bobo më kalëzën e qka drejt. Po, be vlat. Që shpëzure, a ke pas vjetë në Zvicër? Jo, be Bobo. E kum ble këto në Austrinë një shtonë cigare, këto më kalon gratest. E qërë me Bobo të kanë dhënë paka pak? Ja, ka pokin,
Po ju ka thy. E vlat. Ha. Shkëtëri shokët e tu Avdilin, Farukin, ta prashitëm që këtë kalamash njëherë, ta jekum. Jo, ja, Bob, po t'kallëzi drejt, shotin nuk ma dëna, Bob. Me pos mund si shotin në familjen tun e vërrujës i 10 metra në dhe jo, Bob. Po t'kallëzi drejt. Edhe, ma të Farukin, sim të full me Farukin. Se be, vlada, i shok i miro kon? Shok i miro, Bob, po, a kishe nejt, Bob, ti me dikën që pin drug, pin alkohol për shdenat? Jo. E vaj s'përrej me mua, Bob. Ka? Fati zimor, fati si aj tregon gjezës ku me shku rukte i kam mirë dita. A jeni lull? Jo, fati. Qysh po kaleni? A je i këti fshoti? A e një zëtë ribeqirin? Beqa me mështeqe. Po beqa? Qa ka që bonkes? Qysh? Qa ka që bonkes? Po bonkes te? A e dini ju që ka që bonkes, a? Po, manat, manat. Falemderi, ditën e mirë. Fatizi, mërë, fatizi. Mërë beq, bonkes, jetën, ja këndzi. Mirë dita? Mirë dita. Si e djoli mirë? Mirë. A, ko ke djoli simpatik me gëllë. Falemderi. A e dini ku e ka shpinë, zëtri beqiri? A e një beqiri? Beq, beq kësurë. Po për pësteqe, për ples. A që e ka lëshu bongës? He he, ka i pëndin, ja? Po. E, po, ku e ka shmija? Ja, të këtë dyrë të drumit këta. Që të është sigur, thash, da? Po, sigur. Falemderi, doli mirë, shumë falemderi, ditën e mirë. Foti zi, mor, foti zi. More beq, jetë, ka me të nëzi. O, zëtri beqir! O, kështë ardhë, kështë ardhë, lumë një nona për ti. Pako je djali ja që ka ke mërdi krej. Hecko! Ku je mërë zëtri beqir? O, nëve djali jem, hajde u. Këtë shoti për njojnë mërë zëtri beqir. Gjithë për dojnë, beqiri që ja kalë shumë bankës. A ke menu se nuk gjeju, na? Po, po, po. Ja, ja, më sot dakë, se je mërdi të në qashtu. Tarë, vesti shku një pak. Mare het vëzës ka në djani, jem zjani. A, je ka në mërdi, faqet. O, beq kësherë se u ngri. A, beq volironti, beq volironti. A, mujte? A, beq. Ku mujte? Më në beq kërë. Ollë, që të të nona, se më ka marë movi më të po. Me këto ju mi dhënu. Seve ju... Seriosisht, jam shumë i dhëruar. 24 rota nuk i kon gjendje, një rot me pagu. Unë e rëdham shotin tonë me t'lyp këtu, kënë e pyqa. Adin ku e ka shpijen beqa? Adin që më thënë? Beqa që e ka këshu bankës. Këtë përdin që e foliran, zëtri beqirë. Vjen këtë që pëtë në familjen tonë, në prezentë shoqës tonë. A ma zërë e ka të përruke. Ja, ja, po s'ka post të atër. Jeni me s'ka post. Pestin dhe i ka. Pestin dhe i ka vënua? Pestin dhe i ka në 17 infuzion e i ka morë. A je ma mjetë ashtë? Pak, pak. Që? Në regullë në kuptoj të zoj, po mund vjen kesh, unë i morë me misjancët. Ka dole. A kjo ngërë bëk një erë? Kor. A për janë do kiksa. Meni do kiksa, Hadjole. A do me ti përshirë? A, i pasë. Në tomëll. A do me ti... Që të drilloni, mëre krejt një ka një erë. Që? Ne? Ha, ha. Jo, një erë, mëre s'pare. Ngëm, që të pja marë, jashtë i dëkëligve. Po t'jepi, mëre, unë apet, jepi. A në ngëm, ngëm. Që që edhe lakum, minë qka e ka. Ja, ja, ja. Në shto nuk gjelëza se mi me konë gjalli vetë. Për jam asë edhe, një me ati përshirë shumë da. Jasë, muj, janë gëmë. Mësini me më fulirë, atë zëja petë. Ja, dhe ja. Në gjemë, unë ku morë me misjen. Misjoni e më është, ju morë me morë kjerën. Për kredi ja? Po se kini pagu zdoj, që 24 mujtët me morë kjerën. A një djo lem. Këta ku ti... Kisha po, qef? Nere ti me vete këta, po? A mi falem dire që? Tjerën du të morë me morë, zë të ti mvjen kesh, ju lem pa pun, ju lem pa shkërbime, sa ne po do të me morë kjerën gjithësysh. Kisha po, qef, qilësat, dokumentat librezen, krejt. Po, djo lem, që libreza, ha? Që në libreza? Po, që kjo? Po, që që kjo, këqëra? Po? Qilësat në tajë? Beqir, Kosova, Ashlan, Vushtri. Pa? Fërd, 90
5, që mirë është. Që kjo është. Po. Edhe kjerë ku është, duj? Hajde, hajde, vërë, të dyresht me kjerë, vërë, ti përzojnë ato pula që a i kema. Hajde, që? Hajde, jo. Kur nga qenë se u kësha vukët? Besëm. Besëm. Po, jo, dhe më fajni, që kjerë, tona, na, kuptojna, i dinë të kushën shkojnë. Hajde, hajde t'jo nëmë, hajde. Zotri Beqir, ku i keni bandosht? Bandosht nuk jenë konë, për jenë konë felne, të mira i këmë shqit. E motore, Zotri Beqir? Motore në këmë shqit, se konë dizel e këmë shqit fush Kosovë. Pasyret? Pasyret ja shqita një frizer, kësa edhe më qysh nga gratë kena qa vëkshë t'i përmosit, më qysh të. E ja shqita, po? E unë e zoj? Ti e ka do në vistihja. Pula, ti përzove me regjerit. Ish, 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 hajde të tje. Hajde, ish. Zotri Beqir, edhe zonja Beqirit. Ju më kini thonë kërë është një potek, që shme shkune më bongë të shpakjer. Vis, pash, pa, pa, pa. Kërë nga shkumë bankë të kërë. Po. A e ka lypë një brezën e kjerët? Po. A e ka lypë numërë në shasis? Po. Qërë djali mirë, qërë kjerët, li brezën të akonë më dhonë, numërë në shasis që e ko e ki, kape me shlep e që e para banke. Kukë nënën, kujna e kumë lëshu kredijo. Se në pojë me punu, bëti kërë? Ku me hijoj nënë me punu, vësë kalë të? Ma bedja vjem se valojnë, a i ki po në atë butikin atje po lypin, flet, në atë farë salën e madhe flet po lypin, se ti mësë mëna i mu me punu, anë këtë djali, sa i mirë, i eshëm, pasë nana që ka ditë me dhe boka që të mirë mërë djali. 200 euro rrugojnë, 250 euro më hanë i mërë nëjtë. Po, hajtë mërë djali, pa di që mira me punu, pa madhe, do t'i në nënë tonë, mira. Që për shambull që tu, qërë, qërë që për shkëm Në të ujmë, kërkujmë, shef. Shef, shef. A, për shef kisha hino. Një mete. Ja, për përdujnë më sëmështë, ja për shef. Hajde pra ta prëvujnë, hajde. Hajde. Hajde më nëmë. Më nëmë. Vërnoni kene të cedeja të rjetë për vitin 2017. Ja, ja, faliminderit. I kena marrë krejt, ty dhe kejt që dhe ati kena marrë. Ves njo, se kena marrë, kena ndrumi një kësherin të, në ati ne kena marrë me këshirë, ne kena ndrumi me këshirë. Po, po. Ja, ne kena arrë për me shtike djallin punë, se e pom që të konkursin që to, që po lypim shef. Oj, motër, para një mujtë këm qitë konkursin, këm lypë punëtorë. Kërkus nuk vjen me punu. Zdojnë me punu. Hajta që si për shef, mësë po vjenë najtë punëtorë. Fjallë kryqi klasik. Vë e vlatë, që se dreqit sot flenjë, flenjë, me loqja sot që kuha mirë gjallëna. Po, Bob, që gjallëna, po ku me gjallënua, Bob? Qure, konkursë? Lypet një punëtor, rogën mesetarisht e pas ka 400 euro. 400 euro? Po. A privat e ka shtetit? Ja, privat është kjo, privat. A bop, kjo me privat, ne kjo shtetit edhe bijat mi abojt me ato 400 euro, po lije po shfa vingjen. 400 euro thot që mi fminjë të shkolla, mi bje pi shkollës, vjen punën këtu, si slav taj për 400 euro. Si mështi ko 4 merë në mujtë mi dhomë së pënëja, bop. Slivriti be që të flej, klëshë, rrje dhe slivriti. Që shka po shkrun? Policia kërkojnë një djallë, zeshkan, i gjatë 1.75 m, që rrë natën. E, që të bubej ka me shku me konkuru, Bob? Pa jo, avlat, kjo sënë konkurs, të policia e kërkojnë. Aha. Barcelona 1, Interni 2, Bajerni... O, doktor! Mos është ti Bajerni, se të qëtë Bajerni! Nuk i dirë
Për të bajan, dhe shtene nesh, shtene nesh, tresh plus gëll gëll shtene. Tresh plus gëll gëll. Gëll gëll, që kje ten, se qëve, tri gola hinë gjithë qysh. Nesh, mon me dollë se për të sel shanë, se dhe me ke kësiron pa jene, edhe gëll gëll, që se ko të shore. E të këtis, në tjera? Gjenion të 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 marrëva, gjyë si këmak. A ke përdo bërna të qka ju? Ja, doktore Gjyksi, krak, si me qo bujoshka, krak. U mëjt i krej. Pa s'ka nevoj të bërë një kontrol. Po, për që fëllë e mërë, doktor, se mërë ua, doktor. E së tofë kja, pa? O, mokë, tërë që të të gjithë. Më fërë? Më fërë? Ma për si kjo në të këtëre. Me frim. Me fërë frim. Po që më ku shumë e tjarë. Doktor Gjyksi, Gjyksi më më krak, si ko me qonë për joshka, krak. Po të shkruj da barna, i përdoj 3 dite, e mës një vjen kontrolë. A pe cigaret? Cigaret? Si kur grot, e ke pa të grot qysh i grot kjeret, telefonin dërë, cigaret ma shumë se grot e pi, e sa ka të e grejt. Dohonin e le, mëse pi, mirë në sport. O doktor, unë mirë në mërën për sport, për dit luj futbol, basketbol, tenis, për dit. Kësë orë në ditë luj? Po, vorë, doktor, desat malë që bateria. Jo, njerë, jo. E kom një amanet babës që më kalon para se me dek. Boba ka thonë me shtim dhe me tesha katë që se s'po munat me ledzu. Bit e mirë të dashër. Në ditën që të të vdes. Më vërrasni me një këmish të borë tre edhe me një këpol katesha treja i blenit e dullin shqitore 100 euro. O vlo, 100 euro me arzu. Boba i koni por trenirka, veshëm trenirka, është të kështë të qëtë ka këshirë futbole. A në vlo jam, te ma e modhe të edhen. Gjithashtu, më varrasni me një palë këpuc të kafta ka u bojka, 50 euro me blerin shqiture. Boba, e ka dosh futbolin e vërëse me këpocka se se nuk buhet a vlo kriza, vlo. Nalë një ata telefona, burë. Nalë, bre, nalë. Ndek me telefona. Jo. Jom kjo është muzika Bobës. O, muzika. Ordnane. Boba dëllë në bërë që aty e pake këthejet mas një ure dy. Kush ke vre? Kush është? 31 dit, ha? Ani si të këthejet të lejmërën. Kush ke vre? Bonka, nona, bonka! Bobku në leqësh, për në leku përshkët. Boba, bonka tha 31 dit se ka pagu rotën. Allah dhe kjo, Bob, e paguin. Me shtëpore tesha. Për ngëm, quta veshën bobën, me shurëce, me kopoqka, se morin vesh këta heqë, jo, që. Bobi doshur,
Ama ne ty e të përkryet. Të kena vesh, që shke dosht i vet. Gjemati nderuar për nisëm. Ku për në len, o bob, ku për në len? Ku për shka në bob? Ku për ikë në bob? Ku për urlë? Në olimpiad me shurce. Në olimpiad. Boje, bob, boje, 200, 221, aha, aha. Në to. Nali, më dërë. Nali. Mirama? O, me të manonën me mroma, me mroma. Se motori pa drita? Në pa shku në i motër se të kem me boj dru në fshkën. Plus pa lidh? Ja, lidh jem që baba jem të mojtë. E një normal me që është dy veta në motor të vogël. Ku, ku në pas karo a fizi, po? Kukunona jeme, kukunona jeme. Më bre djalli nonës lejtë të letra, mos luj me të. Që kishke? O, Abdullah, ngojti nonën tonë lejtë letra. Uj, mami nuk e ka me bë, me bë Abdullah, po e ka me vë. Abdullah, se këta me vë e në matral. Unë e di se vetë a kom lënë, po diqysh, ma letë, po më vjenë me tonë me bë. Abdullah, po më vjenë diqysh. Bon, ngojti nonën tonë, lejtë letra, se sen zbim këtu. Këtu këtu, veç ku më rëgjit lujnë, këtë skartë lujnë me letra. A, po qëta këtë skartë bujnë pare shumë, a ki pa? Këtë me të malë të cifër, këtë të që si ma në gupa, si fajdi gjitë, si këtë fajdi gjitë fort janë. Kukë, po kështë të mësoj ty me lujtë, haj! Te komuna e mësu. Ku më te komuna? Në komunë Prishtinës, ju mësu kërim kënë të dojnë Prishtina, e dhe? Jo s'pe disha. I kam instalu do aparato, nuk mund mi argju për mi njerët. Ishte një euro, certifikat, ekstrakt, certifikat, ekstrakt. Që aty ju mësu? Haj bëngo, nonën tone. Qëre, se kërkush kockës nuk ja ka pajri. Lej letrat, që u djali jam puna në isen? Zoje një pun, atë gjdil, gjallë në bënë, djali mirë bënë. Uj, mami nuk punaj për 300 euro, e normal mas pare. E para dhe dyta, par gjallë në më në Kosovë, e normal të? Ku, arnja për më premton në diçka pra, heq mos punove në diçka premton. Për më tëmë që të monë nuk ljumë kocë. A që të do, nuk po ljumë kocë, nuk o kocë, po kumore. Kumore, ha? Edhe nuk ljumë, po vesh me një kocë. Hajde, këtë kushtë të ti plëtson të nona jote. Besa? Që besa? Nëse ma e besën që vesh një ljumë, kam qërë diqysh, shpirti më djegë, oj mami të lukë, thim djegë, vesh një e me ljumë, një ljumë me kockarin më të mamë në Kosovë. A je sigurt? Që, një po një të fort. Ja fitoj unë në zirna, janë zirotaj. A ma më ma gjithë, veç kampionin e kockarëve në Kosovë, mëse më në ma gjithë. A di cilë është aj? E di. A i me stapirë. Hamdia. A i me stapirë. He? Ha, qish? Hamdi e komin, se je ka do në mu bo si Hamdia të mu, për peshore. Ju për mami musë mu, unë e mu edhe Hamdia, Hamdia me stapirë, e mu i venë. Hajde, Djordje, që unë ty po të qëj, atë dhe veç edhe ti me më premtu që i lenë. Sa ma në vëzdore? A je sigur, mami? Po, po, që bufin. Po, që nonën? Mami, mami... Lej letrat, Djolje. A, vishin që e vishin. Lej, se i koj letrat e veta. Qashtu, hajde me nonën, nona që në ty, ma si pelem edhe nuk ljumë, hajde. Hajde, Djolje. Hamdi! A, Hamdi, snajperisti! Kusho? Ma gribja jëm, që na konë bashkë në klasën e parë, që te ki ngjil. Kush ka ngjil? Nej, se dhe, unë këm ngjil e ti ki përsërit. Unë jëm ma gribja bilim thyrshe, ma gjim thyrshe. Edhe avdulloj. Hajde. Hamdi, kjo është djallë jem Abdullahi. Oj, mami, jo me bë, me vë, se këta me vë janë matral, Abdullahi. Abdullah, kjo është... Me vë, Abdullahi. Kjo është Hamdia. Kjo Hamdi kockore. Kjo Hamdi snajperisti.
Kjo është hamde këmërgjia. Kjo është hamde fajdezgjia. Kjo në gjendje 1 euro të ashen fojde. Ko, që mërë për 1 euros? Ti mërë vetë cent mujë. Kjo është hamdia që e kom pasë në klasë po. Kjo është nëmë, për një erën fojde në në vetë për shtika. Shkuj se i ka dikë nëmë. O falë, në shëllë në gjenet. Hamdin unë e kom pasë shokë në klasë po. Edhe kjo ka ngjel. Kush? Ja, ja, unë e kom ngjel. Kjo ka përsërit. Hamde, jo mërë të timëm një mu, se që kjo djo lehem, ja ka një erën pak si në hopat parë di që shkurot të kockës, jo marë që ti mjës fje guktina, që shë kocka e teko kocka, edhe më ka thonë, ka premtu që ka melon nëse une e takoj me kampionin e këmërgjive edhe kampionin e te. E puna, që falë një tash. Abdulla, a këllujte? Herën e parë hopat e parë të kockës i këmarë para komunis Prishtinës, kë janë të aparatat më në tumat, e? Me ka njerë, e njekësha, certifikat ekstrakt, ka njerë më shkeke dura ka dherë, tak tak certifikat. Abdulla, kështë e djali i mirë, ka nevoj ti këtu me lutë në mu. Oshte vërtet edhe unë e pitho momit jam se kocka, kocka shpirt jam, kocka në shpirt e kam, unë e po kam qef me lutë një loj me kampionin e Kosovës, në kocka, vish me ta bu, një pytjen, fillem po du me pytjen. A bo me ta bu një pytjen? Urna? Se unë përshop pak këtë investimin këto, e doshta me ta bu një pytje, ti si kockari maj malë në Kosovë, pse je qëto? O birë, kocka qështu e ka, janë qytet, janë shatar. Winon, non, 200! Dëtësë në rinës të e djene! Dëtësë në rinës të e djene! Ko, ko, ko! Policia! Ka hongërëm! O, mëtë ma në unë! Kje që në kalonë në skoterë, në kalëshim! Po, ndatë i kom shuve të sonë të sjullë qaj, po më janë keqë. Arsyja, drita t'i ki nëllë, si ki dhezë. Nona, s'pas ka rypim, ti jo, dytë zgjidhë. Jo, në unë ullivë, që të trojë djetë është të ledhë me bobën tamë. Telefon, po më janë shumë keqë. Ja, mu të për të kazë e drejtë telefoni që gjysurë më ka shumë bateria, dhe të s'jeshtë të full, për e ponta këtë, a bëdim këtë? Dokumentat edhe dënimi 500 euro, a ka mundë si dokumentat? Po për mu të se, me ra social dhe jemi, 300 euro ke familjen për mojtë, me menze për kare i mundë. 300 euro e për vëzit kjera? Po pa regjistrem dhe mutër, kompensam dhe mutër. Dokumentat. Më në dhe mutër, me kuptu se rrasë social dhe jena, 500 euro nuk pagu dhe mutër. Po vjen shumë keq. Eftof për fytit e myti fytit. Qa, qa? Këllbal, që? Besom dhe mutër, mobë dhe mutër. Po vjen shumë keq edhe une për detyre, kom detyre jam, ja është një denu, atë natë me motor të kom shu sonë të smoj. Dokumentat edhe bo nuk gati 500 euro dhe nim. Pa e dhe mutër që 500 euro kjerës me bëmre. A e dhe të qëto? Po vjen shumë. Meri. Ndiju dokumenta, që t'il në njasht, dil jasht, ndiju, qecilcat, moj mutër, moj zgate për ajtë ku kjeri, moj e kjeri, as kjeri se marë, 500 euro, 500 vjetët me pënune për vikur si këta pare, no, ku i, për mazde, ajde, është e marë bobën e kom gjepek, 500 euro, s'kam fallë me pagu, 500 kjeri s'mi bërë, Bob, o Bob, a po qësh? Mërë nëma? Më shtarë pritë një, Bob, në mërë në... Pesqinërë! 500 euro në analën policia! Thanë, dënimi 500 euro! E pëse një me djolija mja le kjerit, këshim bodi qësh 500 euro, këshim pagu! Po, shuni se kjeri është një hipotek në bankë, nesër e hënë, Shka një merë bonë ka një patik! Lady, I'm your knight in shining armor and I... Oh, në nush, ku ka në zetë! Oh, 221 gradë, qa për të e mashe, në nush! Ngëm, dhe se të televizorin që të... Ta pas pra mund! Klimës! Moj, uje! E, në nosh, në nosh!
gruja ku ku. Shu, shu. Fol gru? Kë je? Në Prizren, në Villa Relax, qit, në zet, me një anosh. Papa i gare, papa. Papa, se s'njën e ti. Pa se, a diçka, ka të vishë të shmija, apo na i vjen dy pica, të më loja, shto e dete, e den, po. Ani, zemën, poq, poq. Poq. Këllë më enter. E a jemi nërmaj që që kalzoj grus, ku jena me arbu në në zonë? Po në muj më në me rajt, mi thonë mledhja, po që lu e se tani vetë ku shë mledhe, ka në ki për balë, ka në ki shtë, e shimë më mbritëm. Hën, o be, o në ta, qërë bi me pelerina? Jo me ta me zi, kozhni. A, këshni. Me lesht arushës. Po, me lesht arushës jemi... Shifa, që shto e kanë? Më falë, me lesht në setla të arushës, beqë. Këto afizit, e po povesh, afizit është. Më start kesh kjo është e jamja. Afizit qeter ka posë. Se divesh mi si pu dhe ka afizit? Jo, jo, gabim je. He, nonë... E më lesht që të tre? Nonën shkive që si më kam vronë lupë, po më kallon më njëftu me ty bre nonën e pisë e qjeti. Po kinë dhejë me shefi më njëftu të lutë, na. A i te pi kakainin, kakainin, a i te pi. Pak i përdojë, pak i përdojë. Një të prejnë bëk, një të prejnë kakaina. Normal. Që të mos të kamit në i guri, kërë që duj keqë. Jo, jo, pina tyres jam, pina tyres. Pina tyres, e mëre, bira kujtojt, birë më blotë që shek Po po më kujtuot, luft e modho këmë burë. Bira kujtuot ku dëllim blos, feshe komandant zonën operative të blosës duja një plagos një me pashtet, një me buk. Se ma që dënë gjyshin pashteta, me në dhonë, të pik prit pashteta të bishin kri gjoki. Të pusht. Plagosën luft kam qenë? Në, ke qenë luft, ku ke bu intelektuale o birë, kam qenë për full, ha? He he he, në me falerantit, falerantit marë i kam. Që është bëjës biznisi? Shumë mirë ose shku. Po e nëzër? Po, po bëjës mirë. A më keni haru kejta? Po, në me njerë të vajgjër në pëmina fartë, në pëmina. He he, në mësë me të njërës të ne. O, birë mësë më shtetërë se qëti me vilë ta njëtën e vilë. E vilë, o, birë. Më haru, o, birë më keni haru krejtë. Krejtë më keni haru, o, më shumë keni lau. Këta telefonë është kajti? Që është telefonë? Kajti ta telefonë? Qëto e ka më birë? Në i porë, kënë pëhepë, që ta bire këm, në farë do kjeve i këm lirë, në përshesh njësë, që s'ka mundu me këti do pare, njëre në takare këm, që ta i këm me tirë do bije, këm një katër bije këm, dhe që ta bire këm, në më në firë me ta. E firë të këm në mirë. Së telefonën, valë, që ta marë telefonën? He he, në telefonën. Mirë dita? Mirë dita. Më mjë për di shanë pi? A. Një ujtë thjeshtë në nëral. Po, në njerë. Se... Frajerje, ullu, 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 e mure telefonit? Po, po, mure, mure. Po, kalzaj, ta di ki me të një malje. I malje që gjën. I ke posë të punëtore të furta. Të furta, ma të furta. Po, që i ka jemë është? A, pjeq! Dhe se se dhe na menun kërës të rëzesh, për t'kallë zedresht. Bec? Falë bedu? Qa pa bë këto? Që dalëm jam të i këshy këto, në internet. Kujna ti pi kallë zelojve? Kujna? Qka ajo në loj me kjo zej nepi këto ja ki që ardë dënë në Facebook? Ha? O... Qa fahria këto? O shpyrt... Qka? Ty du shumë në... Për leti këto më du shumë a nekni... Qka jam këto sene? Këto jam të zhinit të net, o shpyrt të jam... Por së ti... Se ti shpi më ke bo... Po të ko... Pse pja që në dënë të aty dhe? Jo bre du në ka shtë e gabe mashtë... Që të prish, që të prish... E, të prish... O... O, të presh! Ani të thirë? Thirë i mëre vetë?
që për t'i thire une. Aha, për të pi pak ujë që to se këti thire. Abdullahi në telefon, Udlani? Abdullahi? Jo, me V, si këta me V jenë matral, Abdullah. Mu ka prish interneti. A emri juaj? Beq Kosova. Beq Kosova. Adresa juaj? Salit Cuci, pa numër. Zëdria, e keni modemi lëz? Po, e kemi lëz. Sa drita e keni lëz? Dy drita, njën koridor, një gjizën tijë.